për shëndetje të ndëruar në zënës, mirë se po takohemi në orën mësimore kushtuar lëndës e historisë për klasën e nëndë, unë jam si mëdhënësi Bekim Paci. Të ndëruar në zënës, bashkarisht me ju, sëdë në kohadër të lëndës e historisë, do të zhvillojmë një veprimtari praktike, pra për mes plëtsimit të një fjallë kryqi, dhe kjo veprimtari praktike në vetë vete pra ngërthen, përfshin tri njësi mësimore që tashmë i kemi shpjeguar. Njësia e parë mësimore ju kujtohet të dashur nxënës, ka pas të bëjë me shkashen dhe fillimin e luftës së parë botërore. Pastaj njësia e dytë mësimore, zhvillimi dhe përfundimi i luftës së parë botërore dhe njësia e tretë, konferenca e paqes në Paris dhe formimi i lidhjes së kombeve. Andaj në vazhdim të nderuar nxënës, do e shohim bashkarisht fjalëkryqin e zbrazët, dhe së bashku do mundohemi të e plëcojnë këtë fjalë kryqë. Andaj të nderuar në zënës, në vazhdim e kemi një fjalë kryqë në kuadrë pra të tri njësive mësimore që i prezentuam në filim të orës mësimore dhe fjalë kryqë është izbrazët ashtu si që po e shifni dhe nga ju të nderuar në zënës kërkojmë që të hapni një fletore të juaja dhe të filani të e shkruani këtë fjalë kryqë dhe bashkaresht të mundohemi të aplësojmi duke filluar nga kolona pra horizontale dhe pastaj nga kolona vertikale. Dhe si që po i shifni, kemi daluar pra me në dy në gjyra, pra kolonat horizontale, me në gjyren e gjelbërt dhe kolonat vertikale, me në gjyren e kallërt. Andaj, pa dashur me humbur ko, ne do fillojmi fillimisht të i plotsojmë kolonat horizontale dhe pastaj kolonat vertikale. Pyetja e parë në kolonën horizontale thotë njëra nga shtetet kryesore që të pjesë në fuqitë e Entantës. Pra, siç e kemi theksuar tek njësi kur kemi folur për fuqitë e Entantës, kemi thonë që përbëhej prej tre shteteve, pra prej Anglisë, prej Francës dhe prej Rusisë. Dhe në rastin tonë konkret e kemi shtetin pra të Francës. Pra në një horizontalisht është Franca. në ndë horizontalisht shë në kryoqytetin balkanik ku ndodhi vrasja Franz Ferdinandit. Kur kemi folër për shkasin e luftës së par botrore, e kemi përmendur edhe kryoqytetin balkanik, pra të bosin saksisht për e kërkojmi, ku ka ndodhër pra atentatin daj princit Franz Ferdinand, dhe ju kujtojët të ndëruar në zënë, se kemi thonë, pikrësht kjo atentat, kjo vrasje ka ndodhër në Sarajev. Pra Sarajeva. Pyetja e tretë horizontale theksa njërin nga shkaqet kryesore të fillimit të luftës së parë botërore. Ne të nderuar nxënës, ju kujtohet i kemi përmendur disa nga shkaqet kryesore ku njërin nga këto shkaqe po e kërkojmë edhe në rastin ton të plotësimit të fjalkryqit ku një nga shkaqet ka qenë pikërisht edhe imperializmi. rasin një nga faktorët apo shkacet që ka ndikuar në shpërthimin apo në fillimin e luftës e parë botërore. Katër, horizontalesht, pytja është kush ishte presidenti shteteve të bashkuara të, Ameri të, Amer të Amerikës më falni gjatë luftës e parë botërore. Dhe naturisht kemi përmend që në mesin e katër personaliteteve kryesore ka qenë edhe presidenti Amerikan, i cili pra e kishte emrin dhe mbiemrin vudro Amerikan. Vilcan. Pra, kemi të bëjmë me një nga personalitetet më të njëra në konferencën e paqës së Parisit, i cilin njerët ka qenë edhe president gjatë luftës së parë botërore. Vudro Vilcan. Dhe, Pastaj kemi pyetjen 5 horizontalisht ku pyetja 5 në kolonën horizontale kërkohet një ndër betejat kryesore që u zhvillua në frontin perëndimor, ka qenë edhe beteja e zhvilluar në kemi përmendur disa nga betejat e zhvilluara në frontin perëndimor, ku një nga më të njohurat ka edhe beteja e zhvilluar në Marna, pra beteja e Marnës. kemi pastaj gjasht horizontalesht, betej e njërë që u zhvillua në frontit tash lindor, ishte beteja afer liqenit, e kemi përmendur një liqen të njërë, ku u zhvillua një betej gjatë luftës e parë botrore, dhe kemi thonë liqeni e mërtoj, apo një si liqeni mazullë. Pastaj e kemi 7 horizontalisht, pyetja në 7 horizontalisht thotë kështu, gjat vitit 1914 në frontin ballkanik u zhvilluan dy beteja të rëndësishme, ku njëra nga to ishte edhe ajo e zhvilluar në pe kërkojmë pra vendin që kemi përmendur dy beteja, ku njëra nga to ishte edhe beteja e zhvilluar pikrisht në kolubara ose kolubara kemi përmendur. Vazhdoj me të të horizontalisht, ku pytja të të horizontalisht, njëri nga frontet kryesore të luftës së parë botërore ishte edhe fronti, pra kemi përmend disa fronte, ku njëri nga këto fronte, kryesori ka qenë pikrisht edhe fronti përëndimur. Pra, kolona 8 është fronti përëndimur. Pastaj vazhdojna me 9 horizontalisht, ku pytja në 9 horizontalisht, thot mbi i atentatorit serb që vrau Franz Ferdinandin më 28 qershor të vitit 1914 ku emri i këtij atentatori ka qenë Gavrilo dhe ne e kemi përmendur edhe mbi e tij që mbi i këtij personaliteti i këtij individi ka qenë Princip, pra Gavrilo me mbi emrin Princip Pra Gavrilo Princip, një nacionalist serb i cili pra e realizon atë vrasje në Sarajev të Bosnjës. Pas taj, vazhdojmë me djetë horizontalisht, ku pytja kërkon të tregojmë shtetin që u detyrua të paguante mësë shumëti dëmë shpërblime pas përfundimit të luftës e parë botrore, që kemi përmendur që ky shtet ka qenë shteti pra Gjerman pra Gjermania. dhe pyetja e dhjetë, më falni, e njëm dhjeta, horizontalisht, kërkohet që ne të tregojmë se si quhej anija angleze që u fundos nga nëndecet Gjermane në ujrat e Irlandës jugore, që e kemi përmendur ka qenë shkasi i hyrjes së shtetjev të bashkuarat të Amerikës në luftën e parë botrore. Pra ka qenë ajsebepi, ajshkasi, që i ka nëzitur, i ka detyruar Amerikanët, pra shëbat të hynë në luftën e parë botërore. Dhe kjo në ndecë kemi prezentuar gjatë njësis, kur e kemi trajtuar që e si Ania Luzitania. Luzitania. Pra këto ishë njëmë dhjetë pyetjet apo kërkesat në horizontale dhe tani do fillojmë me plëcimin e kërkesave në mënyrë vertikale. Dhe pyetja parë në vertikalesht një ndër shtetet kryesore që bënë të piesë në fuqit qëndrore ishte edhe peranduria, po e shifë në të ndëruar në zënës, tashmë është më e letë për ju, sepse i kemi plëcuar kolonat horizontale dhe naturisht tani i keni të shënuara disa përgjës shkronja që keni më të letë për të gjetur përgjigjit. Dhe naturesh nëse kjo perandurie është katru, ka qenë pikrish perandurie austro-hungareze. Pra Austro-Hungaria, pa austro hungareze pra për austro-hungareze. Pyetje e dytë në kolonën pra vertikale, njëra ndër për e shpërbëra, pas përfundimit të luftës së parë botërore, ishte edhe për anduria, pra filon me shkronjën A, që kemi thonë janë 4 për që janë shkatru, dhe në mesin e tyre ishte edhe për anduria Osmane. Pyetja e tretë vertikale, cila ishte organizata e parë ndërkombëtare e formuar pra në vitin 1919. Pra një organizatë e formuar pikërisht me iniciativën me propozimin e presidentit amerikan Woodrow Wilson, që ka qenë edhe organizata e parë ndërkombëtare që në histori njihet si lidhje e kombeve. Pastaj në kolonën 4 vertikale, shtet, një shtet i ri që u formua në Evropë pas përfundimit të luftës e parë botërore. Ne të ndëruar në zënës i kemi përmenë disa shtetet që formua në Evropë pas përfundimit të luftës, ku në mesin e tyre e kemi përmendur që ka qenë edhe shteti i Polonis, pra po, apo shteti Polak, i formuar pra si rezultat i konferences apo i vendimev të konferences e pashqës e Parisit, pra ishte Polonia. Pastaj kemi pas vertikalisht si quhet kryqiteti i cili është caktuar si qendër e lidhjes së kombeve. Fillonte pra me shkronjën G dhe është kryqitet Edhe sot i këtij shteti pra pe, pe kërkojmë kryeqytetin e Zvicrës pra që është kryçteti pra Gjeneva. Pyetja e gjasht, vertikalisht, beteja e vetë me detare gjatë luftës e parë botrore u zhvillua në, pra në cilin vend u zhvillu një betej detare, kimi thonë në Danimarë ga tje, po për e kërkojmë vendin, dhe kimi thonë kjo betej në histori njëtë si Beteja e zhvilluar në Jutland. Pra, Beteja Jutland. Kemi në vazhdim 7 vertikalesht dhe pyetja 7 vertikalesht thot një ndër shtetet kryesore që bënd të pjesë në fuqit e antantës ka qenë dhe po e shifni fillon me shkronjë një në rë, ku në kuadrë, pra të fuqive të antantes, kanë qenë gjithsej tri shtete fillimisht, pastaj gjatë fillimit të luftës së parë, botrore inkuadrohen edhe disa shtete, pra si që edhe shtetet e bashkuara dhe një grup shtetet shtjera, dhe në fillim të formimit të kësaj aleance, ka qenë pra edhe shtetet e rusë apo rusia pra. Kemi pyetjen tëtë vertikalesht ndër armët e reja që janë përdorë gjatë luftës e parë botrore ishin edhe. Kemi përmenë disa armë ju kujtohet që janë përdorë gjatë luftës e parë botrore dhe në mesin e tyre ishin pikrisht për herë të parë që janë përdorë kanë qenë edhe tanket. Ma dje janë britanikët, pra anglezët që për herë të parë i përdorën edhe tanket apo tenkat gjatë zhvillimeve të Luftës së Parë Botërore. Kemi pyetjen në kolonën vertikale 9. Përveç Alsasës, shteti i Francës pas përfundimit të Luftës së Parë Botërore ka marrë edhe një krahin. Pra Prapë e kërkojmë si quaj krahina e dytë, të cilën pra e mori Franca pas përfundimit të Luftës së Parë Botërore dhe kjo krahin të ndërua në Xhanës ishte krahina e Lorenës. Pra Alzasën dhe Lorenën janë dy krahina të cilat i merr Franca pas përfundimit të luftës së parë botërore. Pra Alzasës dhe Lorenës. Pastaj e kemi pyetjen e para fundit Pra pyetje në dhjetë në vertikale në cilin kryo evropian u mbajt konferenca pas luftës e parë botërore. Pra vetëm kryo qitetin pe kërkojmë një konferencë pra ndërkomtare e cila më kimi kemi thonë gjatë viteve 1919-1920 dhe e cila vendosë pra në favor të shteteve fituse dhe në dëm të shteteve humse dhe kjo konferencë kimi përmend që është në në pares. dhe pyetja e fundit në njëm dhjetë vertikalisht kërkot mbi emri i kryeministrit francez që bënd të pjesë në kshilin e të katërve. I kemi përmend se në kshilin e të katërve bënin pjesë katër u dhesë të një orë të asoj kohë, dhe në mesin e tyre ishte pikrisht edhe kryeministri i Francës pra i cili ka qenë pjesë e katërshe së madhe, pra Big Four, që e kemi përmend, dhe ky ishte pra Kryeministri Klemanso. Kleman Gjorsh Klemanso. Andaj të ndëruar në zënës, ky ishte fjallë kryqi i plëcuar për tri njësit mësimore të orës e sotme, dhe natyresht në orët e arshme do fillojmi me shpjegimin e njësive të radhës dhe natyresht pa shpjegimit të disa njësive do e zhvillojmi edhe një veprimtari praktike. Andaj të ndëruar në zënës, kjo ishte plëcimi i fjalë për këto tri njësim si more që i kemi zhvilluar deri në takimin ton të radhës, miru takovshim dhe mirë mbeqe.